Bizovital, Tylol Hot, 82 Loaded with Energy, Kloroben, Ritello dhe ProSales. Është përsëri momenti ynë për të qenë bashkë, për të qeshur, për të shijuar jetën, për të ndarë çdo emocion. Shija më e mirë, ajo e diellit dhe e këngës sonë të preferuar. E ndajmë gjithçka për gjysëm, të marr për dore, të sjell perëndimin, me miqtë e rinj dhe ata të përhershmit. Kjo është vera jonë. Dhe të gjithë thonë I love Woody. Aja, kuzhina më e madhe e Italisë. Doktor, vdiqa nga fyti. Mua më dhemb për vete. Po si ia bën? A, kam gjetur një ilaç, të do? Po ç'më rri, ma jep. Direkt. Vetëm se ka mbaruar emri. E ka o klorobin, o kloroben, o kloroban. Po veç ta kërkosh në farmaci. Të shpëtosh. Shumë faleminderit. Kloroben, o kloroben. Më i miri për fytin. Përpara përdorimit, lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Tetë Loaded with Energy. Për një plan ideal, nise ditën me Ovital. Ovital, cilësi në katër stinë. Të gjithë e dimë që Tylol Hot bën mbulimin e plotë simptomatik të gripit dhe ftohjes. Temperaturë, tështima, bllokim dhe rrjedhje hundësh në vetëm 30 minuta. Tylol Hot, më i miri kundër gripit. Përpara përdorimit lexoni fletudhëzuesin. Konsultohuni me mjekun apo farmacistin tuaj në lidhje me efektet anësore. Ritello përdor një nga elementët më të rëndësishme të saj, ujin, për të kapur çdo pluhur, papastërti dhe ndotës të padëshiruar. Eliminon aromat e pakëndshme nëpërmjet depozitës së saj ujore. Ritello është provuar se eliminon masivisht alergjentët që vijnë nga ajri, si parazitët e pluhurit, pleshtat e kafshëve, polenin si dhe irritues të ndryshëm si tymi i cigares, aromat e këqija dhe substanca të tjera të pakëndshme. Ritello është tashmë i certifikuar si një produkt shëndetësor nga organizata ZipiMed në Gjermani. Gjithashtu, është testuar dhe certifikuar nga Ministria e Shëndetësisë në Itali si një produkt mjekësor. Ritello, fuqia e natyrës. Këtë dimër, një portofol i rëndësishëm zhduket sërish. Kërkojmë që të gjithë të bashkëpunojnë në gjetjen e portofolit. Një revolucion që nisi nga zhdukja e tij, një ofertë që gjithkush e refuzoi. 500.000 lekë në këmbim të dokumentave në portofol. Një zonjë që sheh shumë. Nuk shef asgjë? S'pa gjë. Portofoli është në telefonin tënd. Instalo kartën tënde Credins Mastercard në iPhone. Përdor Apple Pay dhe thuaj mirupafshim portofol. Aty ku ngizet ekrani, ka një ëndërr që zgjohet. Gëzo me Tring. Këto festa me Tring gëzon shumë më shumë. Më shumë filma dhe seriale që të mbajnë mbërthyer para ekranit. Më shumë fitore dhe spektakël nga kampionët e vërtetë. Champions League, Serie A, Bundesliga, Kombëtarja, Premier League, La Liga dhe sfidat më magjike të globit. Do akoma më shumë. Shijo çdo moment nga Big Brother VIP Albania. Dhuratë. Nxito dhe merri të gjitha me paketën Extra Plus, tokësor, satelitor ose OTT për vetëm 25.900 lekë. Gëzimi i vërtetë fillon kur ndizet Tring.